Gendi Qiriazi? Po, Gendi Qiriazi. Fehmi Ferati nga Quizi kur do të bëhet milioner? Kur do? Fehmi Ferati nga Quizi kur do të bëhet milioner? Po. Atëherë. Në studio në Karrikën e Nxehtë kemi mikun tuaj, Esion Shytin dhe ka vendosur t'ju kërkojë ndihmën tuaj, është ndihma e fundit që përdor dhe kemi të bëjmë okay. Një pyetje. Çfarë do të them? I keni gjithsej 30 sekonda. Okej, okay. Ta pyetje. Balalaika është një slit, kërcimtare, kukull, instrument muzikor. Balalaika. Balalaika. Është slit, kërcimtare, kukull, instrument muzikor. Balalaika është slit, kërcimtare, kukull, instrument muzikor. Shpejt. 10 sekonda. Balalaika. Instrument muzikor. E gjete, e gjeti në Google si duhet. Ha, ndoshta? Ndoshta. Shë dhum, po i besoj. Ishte në shoqëri si duket dhe... Mendoj se përgjë përmitar ime është dëllu. Nuk kam... Balalaika është një instrument muzikor. Bravo, sakt. Shumë bukur e sion. Vazhdojmë? Po. Apo po të rishesh? Vazhdojmë. Po vazhdojmë. Pyetja e nëndë. Si quhet një cowboy i Amerikës Latine? Poncho, peone, pampero, apo gaucho? Keni ndonjë ide nga këto opcione? Ide nuk kam, po. S'ke ide? Pam. Pampero, gaucho, peone, poncho. Këtë dëgjuar ndonjëherë nga këta emra këtu? Asnjë. Asnjë. Atëherë. Dhe luash... Ja, mendoj të të rishën. E fundit? Të rishën. Të rishën. Nëruar të shikues, nëruar publik, Esion Shyti të rishën. Esion këni fituar 650 euro dhe po të vazhdonit në thuani për gjithë. Në dhe fusë shkot? Në base B, peone. Peoni? Po është pali. Ja. Gauch. Skuadra e Argentinës quhet Gauchos. Gauchos. Dhe ruar të gjukues, panderit shumë për vëmendjen, një shtek nacitë, jemi se bashku. Do vazhdojmë prap, presim kandidat tjerë, kandidat atraktiv. Kështu, si gjithmonë, se bashku në krizën milioner.